Moj Lei Kraja, moj Lei Kraja. E kishe menduar që do ishe një ditë bad cop ose good cop. Nuk e mendoj veten të keqe, po sikur ajo ai ashendenti këto lajme. Ashendenti më del, akrepi më del. Ta thrasin këto lajmet. Çfarë kemi një tjetër lajm që ka qarkulluar gjatë kësaj jave? Kemi plot lajme, kështu që më thuaj ti me cilën do ta nisësh, me grushta, me dashuri, me puthje, e me trekëndsha dhe zbusim dashuri, zbusim. Të puthje të ke, atë ke. Që të puthje të kemi. Kush u puthe, kush u nda? Është krijuar një trekëndsh tjetër, ë? Ha, me komente. Po. Thonë që Elhaida mund të jetë shkaku i ndarjes së Lidhjes. Shkaku i ndarjes Beatrixi. Beatrixi, çfarë që kishte Beatrixi këtu? Komentet këtu i dëgjoj, i lexoj. Mm-hmm. Që është okay ngjarja Beatrix Bora Donald. O zot, kështu e komentojnë. Prap erdhi, rikthehet. Nuk zhduken këto. Un them që nuk ngjajnë fare, në fakt. Edhe un them nuk ngjajnë fare. Mendoj që historia e tyre ka nisur në Dancing with the Stars, nuk është hera e parë që në një show të tillë televiziv njerëzit mund të lidhen ai shumë me njëri tjetrin dhe të dashurohen. Okay. Edhe të kenë një histori shumë nice. Mua ata më duken, me thënë të drejtën, që natën e parë ke diçka në sy. Në natën e parë që bata shansin të shijoja nga live. Studioja live programin, pash që midis tyre kishte një kimi super të veçantë. Sigurisht që ka lindur në një mënyrë natyrshme. Ka lindur patjetër në mënyrë të natyrshme, sigurisht që kimia e tyre ndjej edhe në skenë. Nuk më shkoi mendja që midis tyre mund të ketë diçka, sigurisht okay. Që nuk ka ndodhur që në fillim, por ishte më së dukshme kimia që ata kishin. Kur përqafohesh, okay, është normale që të bish mund ta themi dashurisë, ashtu duket. Po, kanë rënë dashuri, po. E barabart me dashurinë. Dhe dëgjova që ajo i kishte prezantuar prindërve. Familje, pra gjërat janë zyrtare. Po pra, ka shku deri në shkotër muhabeti, kështu që është më së zyrtare. Më së zyrtare, kemi një çift të ri tashmë në showbiz që lindi nga Dancing with the Stars. Ndërkohë, Top Channel të fejon, të marton, të bën me fëmijë, të gjitha të bën brenda vitit. Njëra nga batutat më të bukura dhe që unë do ta mbaj mend shumë gjatë, ka qenë në një ndër festat e Top Medias që dihen tashmë botërisht se si janë këto festa. Në një ndër fjalimet që presidenti ja kishte në atë kohë, tha një pjesë e juaj, që në fakt ka qenë gjëja më emocionuese, jo vetëm për mua, por gjithë ata që e kanë nisur në Top Media dhe vazhdojnë të jenë pjesë. Ju keni ardhur fëmijë dhe tashmë jeni bërë me fëmijë. Edhe në fakt kështu ka ndodhur në Top Media. Unë kam ardhur shumë re, ky është viti im 15. Kam përjetuar shumë djesi këtu, kështu që je dashuruar, ke bërë dy vajza si rrusha. Unë nuk kisha fëmijë kur erdha, por një pjesë kanë filluar këtu. Kanë qenë 14 vjeçar, 17 e kështu me radhë. Janë rritur dhe vazhdojnë të jenë pjesë e Top Medias. Kështu që me sa duket është vendi i dashurisë. Vendi ku të rregullohet jeta. Kjo është shumë e vërtet. Kjo është pak por e sigurt. Një tjetër lajm që po ashtu ka tërhequr vëmendjen kësaj jave ka qenë një sherr që ka ndodhur midis. Ai shkreti nuk ishte faj se po performonte në skenë, Noizy. Okay, nuk ishte faj, po masë nuk është dashur të përfshi. Duket po bën policia keq. Vazhdo, e more vetë rolin. Po bëm shumë keqe. Polici keq e ka marrë rolin në anën time. Ka qenë një sherr, të gjithë e keni parë, videoja ka qarkulluar, Noizy pastaj doli për një deklaratë që tha jemi të gjithë mirë e njërën tjetrën. Mu duk totalisht e pavend që përse duhet përfshihej. Roja i tij personal, bodyguardi, të krijonte një sherr masiv. Që ta kapte vëmendjen. Sigurisht në skenën ku po performonte Noizy. Situata sigurisht që i kaloi limitet, mund të ishte evituar. Tani mund të ishte evituar. Noizy tani është në ata për masa që nuk ka përse të futet. Megjithatë, okay, të kap donjëherë adrenalina i okay, nuk punon logjika në përmasat e tilla, sa është duke kënduar, është gjithë më shumë nga gjithçka publiku aty. Po më dhimbseshin ata që ishin në publik dhe ato shishet fluturonin pa adresë. Po, pa nevojshme. Edhe nuk e mora vesh se kujt mund t'i kenë shkaktuar dëm. Megjithatë, një mesazh që po vjen nga Top Albania Radio pikërisht tani nga dy vajza jo konfliktuale është që të evitoni sa më shumë këto lloj situatash, sidomos kur njerëzit janë aty për të parë se si performon, jo se si grushton.
Mesazhi është i qartë. Besoj që u kuptova në këtë pikë. Që nuk kishte policë të mirë këtu. Nuk kishte policë të mirë. Shkëputemi me Creepin, është Roi që na ndihmon të dëgjojmë një çik muzikë shumë të mirë në radio sot. Por do my friend.